Ne them kur mes nesh dhe mes juve selafit mes nesh dhe mes juve e kthëm kanu ai thotë qolë al bida mes nesh dhe mes juve al jenais do tash një çështje vogël një shqarim shtes në lidhje domethënë me disa njerëzve që janë të njohur për luftën e tyre me gënjeshtra me përshtjellime me mashtrime kundër selefive, dhe në veçanti do më thonë kundër mbarcve të davetit se në trojë shqiptare. Ato janë pa dyshim do më thonë grupi njerëzit e Muhammed i Benhadi që janë në trojë shqiptare. To njerëz do më thonë i sulmojnë selefit me çdo lloj mënyre, me çdo lloj gënjeshtra, me çdo lloj manipulime dhe sharje dhe ofendime, duke tentuar dhe u mu mundu se me këtë lloj metode ata po e mbrojnë menhexhin selefi. Kurse ata janë larkë nga menhegjë se lefi, dhe zë menhegjë se lefi është i pasër për e prej qëndrimet të tyre, prej veprave të tyreve, dhe prej edukatës të tyre që ata e kanë pasë. Një ndër këtyrëve, që une vetë personalisht e kam përjetu dhe e njohë, është Spartak Spahia i Durësit. Ky Spartak Spahia, hakikatun, fi dakikatun, realiteti për një minut me e tregu, ka ardhë në Medine i hutuar, është këtipi Medine i turbuluar dhe i devijuar. Ka që i hutuar erdi në Medine, u këthi prej Medine i devijuar dhe i turbuluar. Kjo është e gjitha historia këti njëri ju. Nëse, thotë diçka tjetër, e svidoj kudon dhe kërqovën e din shumë mirë, është i mirë se ardhë në gjdo situatë. Ose unë i shkoj nëse do në dursin, ku ka ajë mundësi, se është do më në njëri dështak në gjdo loj, në gjdo loj aspektit Ky njeri ka ardhë një kësish me mua në Medine 2012, vjetën, kur kam shku në Medine si student, edhe ky e ardhë atë herë. Ta është nuk e ditë ama ma ka qenë disa ditë para me ose mas me, kemi fillu një kësish dhe më thonë në gjami islamia. Që nga fillim, që nga fillim në Medine, ky njeri është njohur për me një lehtësinë të skajshme dhe veprimet e ti do të thonë të do më thon, të thonë me, me një lehtësi të skajshme dhe pa dituri dhe me ignorance të përbër. Me ignorance do të thonë të përbër. Që nga fillim ka bojkotu, ka paralajmëruar kundër selefi, kundër tjerë do më thonë, ka pas peshore epshin e tij. Epshin ti. e ti ka pas peshore. Bile bile ato që kanë banu me të në dhomë, kanë thënë, kështu njërës s'kimi pa. Në thënë, janë, janë hutu, do më thënë. Qëfar njërës janë këta? Në fillim, 2012, dhe në thonë, kjo ka qenë fillim i studimeve, 2012, dhe në thonë, flasë të torë në torë. E shfaqë i vetën se është me neve, me studentat, me talebet e kështu. Flas i fit në Alban Male, që duhet të Gjemali në muajin mars për afërsisht të vinë në Medinë, edhe të kimi takim ke Muhammed bin Hadi. Kur erdhi Gjemali në Medinë, ka qëndru të dhoma jeme në Gjemija Tullbir. Spartaku ishte do më thonë ke hymja e tjetër të Gjemija Tullbir asaj koha. Ai e shfaqin vetën jash zakonisht që donë me përfitu tash ashtë pregjemalit. Edhe do njerë në angushton të neve në dhomë, edhe kuptoj do shta pak edhe tha, unë tash këtë shans që më është dhënë mu, unë du maksimum e përfitu për e gjemalit. Do më thonë, pretendim, një jetë, si që duke ta e jashtëna, shumë e mirë, me përfitu prej një talebe, që ka mbaru, që ka diplomu, që ka prevoj të gjatë në davet, e edhe që ndronëte me ditë të tëra, me ditë të tëra, nuk shkepeshte, a përdor një nuk shkepeshte, nuk shkepeshte për gjemalit. Edhe, her pas herit në ato mos shkepjet e ti, vinte, dhe i thoshte gjemalit, qëfar argumente do përdori shti kundër Albanit, si do flasi shti. Këta kënjëri i kishe pas për qëllim që me thith informata për gjemalit, që me shku Albanit me asërvu pas taj, që Albanit tjeti para pregatit se qka do fjollet për ta. Ne nuk e kishin ditë këtë. Natën e fundit, do më thonë të nesër me ne kishin takimin ke Mohamed Bin Hadi, pas namazit të jacis, vjen altin dalashi në internat aty ku kimi qenë, e mërë Spartakun dhe Jonik Hoxhën, edhe i qënë në gjamje Islamia, të takojnë në Albanin që të gjitha informata që i kam bledhur gjatësaj periude, të ja aservojnë. A e bënë këtë dikush? Në thonë, që ta dini se shumë e letë aty në Facebook. Spartak Spahia. Hoq, kamaru në Medine. shu. ashtu. Jo, këta janë këto flishtësira në këto. Këtë a e bën njëri, do më thonë, që ka pak burni, pak logik, pak respekt dhe turp pre vetës vjet, vetë. Në thonë, a i vjenë me ditë të tëra, se është tyra. Thief e shfaq vetën së shkundrështari i tyre, dhe thith e thith informata, vetëm e vetëm se nato në atën e fundit me shku, me ja të regu Alban Malës. Kjo ka qenë fillimi i ti, dhe ja kam thënë në Medine kur ka dështu, dhe kur ka ranë në kokë dhe në hunë, në fitin e Mohamed Bin Hadit, ja thashë, e ke pas fillimin në Medine në mizorë, dhe përfundimin e ke pas mizorë. Këllimin e patën ato veprime që i bëre, edhe fundin tash me fitën e Mohamed Bin Hadi, e patë përvundim mizor. Kur Mohamed Bin Hadi ka dalë preqëtsi së ti, doli ga qëtsia shëkë Mohamed Bin Hadi i thoshin, Spartak Spahia fluturoj. Nuk shkun disa minuta mas kësaj tjallimit, më qoj mesajë. Unë, nuk i maj mesajët. Nuk, nuk jam ashtu njeriju. Sa ta bëjmë skryshot, a i ma në dërësot kësaj dite, dhe ti vënë ke muri atin e ti varin. Të më kujtojt, se si janë bo atë për atë, dhe më thonë, andër shumë e keqë. Më tha mu, bo, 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 qka u bari këtyrve. Qka kështë e folë Muhammed Bin Hedin atë fjalim? Bo, bo, qka u bari këtyrve. Kështë e folë për një musliman i pa thajshëm, e kishë akuzu për zina, ki thot bo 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 që ka u bërë. Kishë të folë për shek u bejti aty, e kishë e sulmu djetarin të maf, e limam u bejt e gjabiri, ki thot bo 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 që ka u bërë. Kishë e sulmu disa vjetra me thonë mundesh shujuk se lefi, ki thot bo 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 që ka u bërë. Kjo është partaku. Ta është kur vdes Shekhu Bejdi, e pa është aty në Facebook, ka shkryt, ka pëdek djetari mafi me dinës, shu ashtu. I ke thënë, bo, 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 qka u bori, ta është djetari mafi. Kjo vetëm mask, që mi mashtru ata që nuk e njohin, që nuk e njohin, mi mashtru ata njës. Aj vet, vet, dhe pandaj me këtë do më thënë, me zmeje dhe teje, spartak spahia i dështuar i dhe është dita e gjykimit dita e gjikimit, ku nuk ka më lojra, ku nuk ka më për drevje. A i më ka thënë mu vetë, në gjamin e pegamberit sallallahu aleyhu sallam, une e kam inqizu Gjafer Kastratin me mujtë të tëra fshehtaz. Që me shpresën, me i rëshqit goja diqka atit me dalë gabim, e do në takom të, të inqizume. Gjafer Kastrati shoku i ti ma jafërt. Do të pranoj ti çfarë metoda përdor ky njeri. Edhe e pranoj vetaj se këtë metodë ja ka mësuar Alban Male kur ka qenë me to. Kta janë ato fliqësira, kta janë ato plehrat që dalin në Facebook edhe me të madha. Edhe me pa Facebookun, me të vërtet, me të vërtet është turp. Turp për një selefi me bo ato ato tasarrufat, ato veprime një selefi nuk i bon ata. Politika ka përzi, qëtë Putinin, qëtë Trumpin, qëtë Bidenin, aty, në Facebook. Edhe realitet jo është që edhe atë gjë që pretendon ajë se dhe me kupton që është e në bejtul makdis, nuk e kupton. Nuk e kupton. Edhe i boj sfit. Ne të dyat kemi marun një kosish. Të boj sfit, të shkojmë ke Suleman Rohejli, jo ke Sheikha Bula Bukhari, se nuk pranon, ke Suleman Rohejli, Sheikhu Majdashën i Spartakot, të shkojmë ne dy ke Suleman Rohejli, edhe të i tregojmë Sulemani që ka bonë Semiri dhe që ka bonë Spartakot. Fem, se ajë nuk pranon, nuk pranon, do më thonë, të djetarat se le Atëherë i themim, ajde ke shejku ytë, që e kete thëm, më përzemër dhe më të preferuar e Suleiman Rohejli. Edhe tregoj e ti punën të andë, ato veprimet për në Facebook, për filanin, për ilanin, për kryetare, për këshu, tregoj e ti edhe i tregojmë që ka bojë una. Për ndrysh e mbyllë e gojën që e dinë se si e ke, Edina e dinaj shumë mirë se si e ka. Kur ka plas fitnja Muhammed bin Hadid në Medina, i kam thonë disa herë, hajde po të qoj une dhe të organizohën e takim të Shekh Rabia, që ti vetë ta apysi Shekhun dhe vetë marish prej Shekhu Gjevap, s'ka nevoj unë të folo se dikur shqeter. Gjdoher, ka refuzu në mënyrë kategorike. Kjo është të ashtë thotë Shekh Rabia me këta, Shekh Rabia. Ata Shekh Rabin, jo vetëm thikën pi në shpinja ka ngull, po shpresojnë që me dreseja e shëgrabiz, dituria e shëgrabiz, me nëhegji shëgrabiz, të shdu ketë. Dhe ata janë reshtitur dhe renditur në radhat atyndve që ja kanë shpal djetarve se lefi, në krye shëgrabiz dhe shëgrabiz dhe shëgrabiz luft u kanë shpal. Ajo është renditur në radhat e tyre. Dhe ta është pretendon se kjinë se kjë e donë shëgrabiz. Dini se si është kjo puna? O është puna kjo dikush rin me rafidat, rin me rafidat, edhe i shajnë sahabët e pegamberit sallallahu aleyhi wa dhe duan që sahabët e pegamberit sallallahu aleyhi wa të anullohen, dhe kur vjen një djetar se lefi, imam larat e hlusuna o el gjeman, dhe thojnë në mos marveshin që ka pas Aliju dhe Muawja radiallahu anhu, ja ka qëllu Aliju. Vjen kjo që qëndrën me Rafit dhe dhe thot, shikoni kjo sulmon Muawjan, kjo i bon kështu, kjo i bon ashtu. E kuptu tash? Kjo është me se leja. Kjo i qëndron me hadadit, edhe shfaqet se donë shekhrabin. Kjo është realiteti i këtit personit. Dhe realiteti këtë personi sa jo është hadadi, këti edhe qifti ti, si Gjafër Kastrati, si Ilir Mema, si Albani, janë hadadi me selefit, kurse janë mu me jion me hizbit. A nuk ishte ajo shkojshin në rjatë në mënyrë fshehtazi me e taku kreshnik Ibrahimi. Një kreshnik Ibrahimi që është halebist. Ata e takojshin kishin mardhënje të shkëllqyshme, kurse me selefit në luft të ashpër. Kurse me selefit në luft të ashpër. Pre qështjeve që ki ka të regu, do më thonë, ignorancë të skajshme dhe edukat të ullët, kur kimi shku njerë në vitin fundi 2012-a më duket, ose fillimi 2013-a më duket, ma shumë fundi 2012 kimi shku pin Medina në umra. E kemi marë fugonin, edhe kanë qenë dhe persona dhe në dy më dhjet. një prej tyrve ka qenë dhe kjus partak. Në fugon kimi hypë, Albeni ka qenë gjithashtu, do vlezër tjerë të shkupit, Tu shku në meke, se di si ra mua beti, unë thash, u përmend sahabi u inderuar Uthmani, radi Allahu anhu. Edhe unë thash, emirul mu'minin, Uthmani ibn Athan, radi Allahu anhu. Këtu, i diturit, tha nuk i thuat Uthmani prijesi besimtarve. Nuk i thuat, tha. Qo i thuat vetëm me bubekrit e domerit, Uthmani nuk i thuat. Edhe ka këmgull, ka debatu, nuk ka pranë, unë i thash bele, e adhajo rrug, rrugët në Medina, rrug ka, i shkruet rruga, e mirul mu'minin, prijesi besimtarve, Uthmani ibn Uthman, radiallahu anhu edhe rukë në Medini kanë shkujt ashtu. Nuk pranon ta. Pastaj, u vërtetu se ajo që thashu në shirë sakta, dhe ajo që ajo fëshë për Uthmanin, radhja Allahu anë, që ja mohon të këtë emër, ishte gabim. Po dinë si u bo kjo, të shu e sa ma shpet ki mua Ta harojnë. Inshallah këta harojnë. Kjo është. Shku në meke, kur hynëm te hoteli, Albeni ma lëshoi vendin aty ke recepcioni. Ma lëshoi karikën. Ai tha, "Kjo nuk lejohet, kjo është në kundërshtim me kështu me ashtu." Të nesër men kishte Sheikh Rabia Msin në Mekë. Shkum kem si mi Sheikh Rabis, çndrum në Msin, prezantum në Msin. Pas mësimit, shku me falem namazin, edhe takum Ahmed Bazmulin që ishtë atër Shekë Selefi, edhe i shë ledzuës i Shekë Rabis, edhe e njifta Albenin, Ahmed Bazmulli, i u afru me dhe pytëm. I thamë, këshu këshu këshu, me alishu vendin e këshu, nësë është edhe maj vjetër, i lodhur, tha, kjo është prej, uh, prej etikës islame, tha, që alishu është vendin. I a thamë ati tjetrit, si kurse ju me thamë, ma boni halal, e te prova, jam gutur, asë të sinë, insha Allah, edhe kjo harojë sa ma shpejtë. Kjo është realiteti i Spartak Spahia. Njeri do më thonë, edhe shihet, do më thonë, mënyra e davetit. Nëse i thujmi, do më thonë, në thojza davet, kjo s'ka davet. Mi a pa Facebookun, do më thonë, kjo të regonë saj, s'ka, s'ka ide, s'ka lidhje me davet, me thirje, me masimdhënje, me ligjerim. I hutuar. Se? Kur të largosh prej djetarve, përfundimi është ky. Dhe më kujtohet një periudh i kishte dhënë mësim në fakultet Sheikh Abdulillah El Juhani. Edhe u afru ky me Sheikh Abdulillah, edhe bile më thoshte mu në organizum mësime me Sheikh Abdulillah. Kujtohet do Mirë, Mir, kishte shku një vakët edhe ky me me atë, domethënë me të madhe e pyet Sheikh Abdulillah për Suleman Ruhejlin. Edhe kështë e prit tash, Shekë Shek Abdullaj ka me lafdru Sulemanin. Shekë Abdullaj kështë e bo, shko pyte për halibi, shko për halibi unë. Pjute... ta dish shku shash Sulemanin, pyte për halibi Kjo ka qenë për të si kështë e mirat avanin kokë. Pre këtu filloj në lefi. Gjitha jo dashuri që ishte? U bon në lef dhe në oretja, dhe në sulme, dhe lufta. Po, asaj periudhe nuk ishte plas fit, ala nuk ishte plas fitën e Muhammed bin Hadit. S'kishte guzim me shfaqë këtë kundër Shekha Abdullilajt. Sa po filloj fitën edhe si kanë thënë ma shajkë, se kjo fitnea e Muhammed bin Hadit ka qenë të hisabat, me i pastru logarit, logarit që ka mbajnë vetën e ti, me i pastru tash, edhe atër i nëzori të gjitha. I nëzori të gjitha. Dhe ka qenë, ka qenë e njohur, ka qenë i njohur, i njohur në mesin e studentave, jo vetëm të këshitarët, po edhe ma gjërë, që e ka njohë këtë njëri për me djelehci dhe budalaki. Të më thonë, pyte ato të Gjermanis, të Francës, të Anglisë, a, Spartak, edhe se kanë në mërë serios. Ka qenë i njohur, i njohur ka qenë. Ta është shqitet si Talebe, Selefije, Kamaru në Medine, kështu. Jo, jo vepra jota, dhe veti jote, ku është, ku jeti, edhe del shkon në për Zvicër, e inqizon vetën në për Zvicër, duke i dëgju kampanjat e kishave. Me pretekstin, unë i përkujtoj njerëzit me krijesat e Allahut, që t'i shohin ata se qfar bukuri ka këtu malet e Zvicërës edhe kodrat e Zvicërës. Duke ra kampanjat, kjo davet qi. Shkon në për Angliju, e bon veten aty do të më thonë se ka qenë në Advent, ke një xhami Mosk Green Mosk ose Mosk Green. Un nuk e kam dëgjuar se ajo është xhami Selefia. Ja. Nuk e kam dëgjuar. Bile që i pash ata që ligjërojnë aty larg me nehje Selefi dukshin ato. Ky e veten do thonë e shënon se është aty. Ti si Daveçi, si Talebe ke përgjësi. Ti kur e bën do të thonë e e se i aty, ti u thoshte të tjerëve kjo xhami është në rregull. Hajdeni. E kuptoni, do më thonë? Plus, në Facebook-un e ti, gra, do më thonë, që nuk janë të veshura me normat islamë, aty i qëtë këshu, rafal, ju i talebe. Pra nda i them, mos e fshita është Facebook-un, bonu burë një herë barën jetën të ndë, një herë bonu burë. Hajde, ke Suleman Ruhejli, në Medina. Unë nuk them ke Shekha Blabukhari, nuk them ke Shekha Rafatit, që Suleman Durheli ke ai që ti e don më së shumti për shojuva. Ke shehu jot unë pranoj kët. Edhe t'ia tregojmë çka ka bëu ky Semiri, edhe çka ke bëu ti. Edhe pastaj do shohim çka do thot Suleman edhe do e përhapim. Do e përhapim. Për ndryshe mbyllë gojan tënde. Mos mos fuj për Xhemalin politikan, pse kjo e ka. Ai politikan i Shkupit, kështu, ai e ka mbush Facebookun e tij me politikë e akuzon Gjemalin për politikan. Ku je ti prej mësimeve të Gjemalit? Ku je ti prej ligjeratave të Gjemalit? Ku je ti prej hudbeve të Gjemalit? Ku je ti prej përkthimeve të Gjemalit? Ku je ti prej seminarve të Gjemalit? Ti je në kira, la ma halla leke fil i arab, gjumla gajt mu fita ti je. Kjo është realiteti këtë personit. Pra kini kujdes. Kini kujdes dhe të aqoni atyrve që nuk ja din gjendjen e këtit personit, që mos me i mashtru, që mos me i mashtru, dëmë thonë, se lefit që me mendu se ky pas ka qenë në Medina, që në ka oshë oshë selefive, njëri dëmë thonë, ka studiue këshumë më razë, është mashtruës, është armiti se lefive, është njëri dëmë thonë, me karakter shumë të ullët, shumë shumë të ullët, do thonë, edhe me mendjelesit të skajshme. Dhe nuk ka kuptim nëse, nuk ka. Kur ka plas fitne Muhammed bin Hedit, e din shumë mirë aji, kur kimi shku kështë ki shekha blabukharit në hudbe e gjumaz, dhe takimet pas gjumave, unë i thoisha, po e kuptove këtë takim të shekha blabukharit, e ke kuptu fitne në Muhammed bin Hedit. Aji, pse e kapte inati shumë, me thosh, ore, qka tha, ore, qka tha? Qo ishte realiteti? Nuk kuptonte, nuk ka kuptim nuk ka kuptim. Dhe kjo të folurit pa dituri e ka pas shumë. Belesh, pa para. Nuk ka qenë vetëm kjo për Uthmanin radi Allahu anhu, dhe ajo qështja e tjetër, po edhe gjora dhe gjora tjera. Oshë i njohur që fletë pa diturinë.